investimi është 3,8 milion. 4 milion me rruga, me gjithë, me toka, me gjithë. Ja ke nisë me ndërtu një spital, shihet do me thonë kë objekt ty t'ka met për gjysë. Çdo qeveri që ka ardhur të premtu që do ta qesin asfaltin dhe këtu. Jo vetëm kjo objekt, po i kam edhe 8 shtëpia të Gurit, e kam muze, kam restoran, gjithat më ka blloku vetëm nga inati. Gazmen Muhaxhiri, kom harxhit qindra mijë euro, 6 kilometra, kom hap rrugën, i kom bler rrugë me financat mia, por këto je antari partisë tënë, je shërptori tënë, se ki problem. Asnjë musafir, asnjë vizitor nuk më vjen ka ki rrugës. Unë si kom pas 4 milion për njëherë, po nga pak, a kupton? Por do me thonë rreth 4 milion këtu. Përshëndetje miq të mi dashur, për me laureatës edhe prej bjeshve më të bukura, bjeshkët e Rrugovës. Kena orë me taku Besnik Lajqin, i cili është banor i vetëm këtu mes fshatit Drelaj edhe Malaj. Jeton do më thoj vetëm me qenë të tij. Ka investu miliona euro, saktësisht rreth 4 milion euro këtu në Rrugovë. Edhe për shkak të asfaltimit rrugës, mungesës së asfaltit, ka mbet pa elshu, do me thonë villa që i ka ndërtu këtu spitalin, që kina me po tash të bashkë me Besnikun, edhe këto investime i kanë met, pe thonë kështu vjerë, e për ma shumë hajde shkojna ta takojna Axhen Besnik edhe të na fol pak ma shumë për jetën këtu edhe a ka ndryshu në sen, apo është situata e njëjtë. Këtu jena saktësisht në shtëpinë e tij, edhe një vend super i bukur me një natyrë piktoreske. O, Axha Besnik! A e lodha, do mysafir ajo? Mirë se ju gjetëm. Që, Axha Besnik, qështë kam ty, a je mirë? Ja që tu në bjesh që tu, zga të zotë. Në vendin ma të bukur në botë. Faleminderit. Për bjeshtë të Rrugovës, kështu që një vend shumë i mirë. Që halo kena borën aty. Halo po shihet aty, do më thonë edhe bora që su shkri enda. A mund dim liftoftin? Ja, si vjetë po konë mirë, nuk po konë keq. A pat borë, dhe në qëfar periude pat? Po pat, her pas here. Këtu po të qojnë të mjellë, qaj të mjellë, Axha Besnik? Këtu i kom 2 kopshti edhe një atje shofim tash, kom mjellë kepe, hudra e karota sene. Këtu ku mjellë zele, lakna, speca, paltizona, këtu zele përpite, tash ko me mjellë tranguj, ko me mjellë pjepen, bostan, konguj, krejt bohën. Krejt, do me thonë bohën, gjithë bohën. Vendos një mjellë, ti the që edhe spanaqa që është? Po, zele, po, përpite. A i pëjmë seku ajo? Jo, ato jenë tjera, ato të jenë, po. E këtu do me thonë këtu, po se në kozhinier i vjetër, e kështu që kur të veni mas 1-2 mujve, prap keni me pasë. Po, këtu thojnë nuk bëhet, gjithë shka bëhet, veç dohet punë. Po, a është ai keq kuptimi që thojnë Rrugovë nuk bëhen këtu? Krejt bëhen, veç do të miluj durt. Axha Besnik, hajde pro vazhdo. Faleminderes, mirë se një ardhë. Axha Besnik, ku jem këtu momente? Këtu në moment jena fshatin Malaj. Fshati Malaj, këtu është një vend shumë i mirë, i cila shifën 5 bjeshtë Rrugovës, atje hajla, atje është turpeq i vogël, e shef atje mrapa e në bjeshtë e Lomardhit, është Prevara, këtu e në Gjollat, pastaj leqenati Drelajve, leqenati i Kuqishtës, liqani i Kuqishtës, to që atje, maja Qakorrit, e krejt, dhe më thonë, i vetëmi vend në Rrugovë që ka hapësin më të madhe që shifët të që këtë vend. Këtë vend basti ja ke nisë me ndërtu një spital për njerëzit që kanë probleme me astmë. Edhe që shposhihet, do me thonë, kë objekt ty t'ka met për gjysë. Cila është arsyeja pse ti ke investu kaq shumë pare
edhe nështë halo nuk është gati me ulshu ky spital që e ke ndërtu. Edhe kur e ke ndërtu? Mire të seke ti, kë nona ime ka punu në spital të Mushnive, edhe e gjithmonë, kur shkojsha non të puna non, si shish ata thmit, ata njerë që vujshin pe Mushnive, pe arit jo të pastër, e kështu që nga jo ko mendu gjithmonë që ta ndërtoj një lloj spitali t'il për ata njerëz të cilët vuajnë nga frimarja, vuajnë nga Mushni. Kështu që më ka ardhur ideja nga kur kom qenë fëmijë. Pastaj me kalimin e kohës, unë e bleva këtë tokë. Do më thaj ke blej? Po, edhe kom ndërtu, do më thonë vitin 2007-2006 ashtu pravisht. Edhe mrena vitit kjo u ndërtu dhe duke çdo qeveri që ka ardhur të premtu që do ta qesin asfaltin deri këtu. Por asnjëna qeveri, kush ka ardhur, qeveri komunale apo kështu, nuk ka. Do të thonë ato premtimet që ne kanë dhënë, asnjëri nuk e ka realizuar. Kështu që objekti ka met pa u ndërtu me mëshirë të fatit, sepse mungesa e një rrugë. Se sot njerëzit kanë bo makinat mira, standarde dhe askush nuk shkon aty kur s'është asfalt. Te llogarit ishe këtu bjesh këtu, isha të bjeshkët atje, të gjitha atje kanë asfalt. Që gjitha këtu e kanë asfaltin, deri në derë të shtëpisë. Kurse mu më kanë ashkollu, do më thonë që 12 vjet, 13 vjet kryetari i pejes më ka premtu disar, ata njerëz tjerë, por do më thonë nuk e kanë realizu premtimin, sepse une me thonë drejten nuk kom qef për më bo shërptori askujna. Unë jo vesh shërptori i advert. Kështu që kena pas sa mos marrëveshje, edhe kështu që nga inati, nga xhelozia, me kështu edhe më kanë lënë. Jo vetëm kjo objekt, po i kam edhe 8 shtëpia të Gurit, e kam muze, kam restoran me flajt, gjithat më ka bloku vetëm nga inati, asgjë tjetër. Agja Besnik na i na ardhë, do më thonë muajin tetor ose tetor, nëse s'gaboj, edhe të kena vizitu ty, edhe gjendja ka qenë e njëjtë. Ke bo protesta, e di që e ke bo edhe një lloj marshimi, do me thonë prej Rrugovës deri në qytetin e Pejës, bashkë me një skelet mbi shtëpinë, edhe me zinxhir, cili ka qenë, do me thonë, me zinxhir i lidhun, cili ka qenë qëllimi i asaj proteste që te ke bo para disa muajsh. Qëllimi i asaj proteste ka qenë se qeveria komunale, gazmen muaj që jeri me njerëz të vetë më kanë lidhë. Nuk më kanë lidhë dhe më kanë lidhë që do me thonë ata nuk më asfaltojnë rrugën, nuk më rregullojnë rrugës kur tjertë. Do më thotë unë jam i lidhën, s'moj, ju e patë, me ardhju në intervjist do të marrë tef atje të asfalti largë për më marrë kështu. Që do me thonë, unë jam i lidhëm, asë një musafir, asë një vizitor nuk më vjen, sepse jo vjen këtë shkaki rrugës. Dhe, pastaj, skeleti është, ka metë skelet së kur kjo objekt. Do me thonë se skeleti ka qenë si simbol i objektit, po. Që të ka mbetë gjysë për shkak një rrugë, do me thonë, ata njerëz të cilët nuk kanë probleme me frimarje, do me thonë, ata njerëz shumica nga jo smundje me kalimin e kohës mbesin si skelet. Kështu që ka qenë që ajo simboli dhe ata Rrugovën e kanë bo skelet. E po thu batë që Gazmen Muhaxhiri, kryetari i Pejës, ka gjona inate personale me ty, për shkak se veç ti ke mbetë se krejt ato bjeshtë dhe krejt villat e resort të qena për Rrugovë, i është dërgu asfaltin është, edhe ti që sa vite e ke hapë, do me tha dhe rrugën që e po në ka erdhem, edhe po besi ka me po dhe audienca, sa kilometra është e pa asfaltume dhe duhet asfalt? Dhe gjotë deri këtu i bjen 3 kilometra, po 3 kilometra i bjen asfalt, pastaj në disa shtëpia këtu, që kalojnë këtu, pastaj është vetëm një rrugë që e lidh fshatin Drelaj me fshatin Malaj.
Se fshati Malaj nuk është i lidh me asnjë fshat tjetër. Do thot une kom harxhit qindra mijë euro 6 kilometra e kom hap rrugën, i kom bler rrugët, i kom hap me financat mia me lidh dy fshatra, Drelaj dhe Malaj. Por këto, siç e dim, je antari partisë tëne, je shërptori tëne, jo jep diçka mito se ki problem. Une ju kom thonë se une jam luftar lirie. Jam marrë nga Danimarka, kom lënë familjen, kom lënë fëmijën, kom lënë fëmijët e mi se kanë ditë 2 javë dita e në gjallë. Kështu që unë jam luftar lirie, unë nuk i jepi mito, edhe nuk bëna shërptori askuj, sepse është me ligje ndalume me jep mito tjetër. Kështu që aje ka për obligim kë dhe agronikë që punon në komunë. Kanë ardhe këtu, e kanë po dhe kanë shku. Do më thonë, se që dim, Gazmen Magjeri nuk i ka qef njerëz të cilët kanë luftu për këtë vend dhe janë njerëz të UÇK-s, do më thonë. So ke investu këtu, Agja Besnik? Këtu, Unë intervistën e kalon me kom thonë 1 milioner, po ato janë konë halo ma shumë po vlera e sodit, investimi është 3.8 milion. Do më thonë për 4 milioner. 4 milion me rruga, me gjithë, me toka, me gjithë që janë investu. Une plus edhe fshatin, aty me fshatin Drelaj e kom lidh dejtë e xhamia atje. Pastaj, këtu e kom lidh edhe me fshatin Malaj, pe shtëpia aty. Të gjithë rrugë që në hapë, rreth 10 kilometrave, une i kom hapë me financat mia, me paret mia. Pa ndimin e kërkuj keq absolutikisht se kom marr 1 cent pe kërkuj. As 1 cent, 4 milioner ke punu gjithë jetën. Ton jetën, kena punu, Ato 4 milioner kanë me vjerë. Unë si kom pas 4 milion për njëherë, po nga pak, a kupton, por do me thonë rreth 4 milion, këtu është tërp, është gjënaf që shtojnë, që kjo objekt që është e nevojshme me ngel i till, do me thonë, mshirën e natyres, që kena nevoj sot fëmijët tonë vujnë nga astma, vujnë nga mushkrit, kështu që ja, ku ka ngel. Ka vite, ka 4-5 vite që s'kom hyp këtu se po më vjen tërp pe këtij objekti me hyp këtu natë. Baca Besnik, këtë flamur kena me vendus, po, këtu ka qenë gjithmonë, edhe do me thonë, është flamur, po, hade edhe të së qërën, na gjithmonë vajzat kanë qenë luftare, kanë qenë trimresha, kështu që do t'a vendojmë se bashku, do t'a vendosim që tjetë t'a kishë dhe të një kujtim e këti vendit, kështu, ja këtu, bashkë me Agjën Besnik, që ka qenë kontribute dhe pjesëmarrësi luftës së ushtrisë çlirimtare, kemi vendos në Bjesht Rrugovës flamurin e UÇK-s. Baca Besnik, edhe një pyetje pasi që jem këtu edhe bënëm ndoshta këtë akt që realisht ka shumë domethënie. Çka është UÇK-ja për ty, Baca Besnik? Për mua UÇK-ja është gjithçka. Është gjakim, është gjaku i shokëve të mi, është liria jonë, është jeta jonë. Pa UÇK-na nuk do të ishim sot kuena këtu. Ma thonë, UÇK-n, flamurin UÇK-s, luftarët të UÇK-s do të më nderu, me respektu, edhe dëshmorët të UÇK-s gjithmonë do të më nderu dhe me respektu sa ata dhanë jetën që ne që t'jena të lirë. Faleminderit, Baca Besnik, kena me vazhdu edhe në pjesë të tjera, edhe do po ju lë me pamjet e flamurit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës.
qenë ti pasi? Po, Leo. Leo, halo qenë. Po, Leo, ajo Lola, ka ndru jetë, ajo Lola. Okej. Po, tash ka met Leo, Gjigje dhe Tina. E cila dashnuret pas? Po, ajo para. E pora, dashnia Po, Lola. pora. Lola jamnin që ka pos. A u mërzit e hecë? Po, mërzita. Më të vërtet unë niva këtë se 10 vite ma tepër e kom pas këtu edhe ishte pjesë e jetës. Pa marrë parasysh që është qanë kështu, po është pjesë e jetës. Normal. E për ata që se kanë gjik intervistën e kalume, Baca Besnik u bo viral me deklaratën e famshme thaja kam gjik qenëve, emrat e dashnurëve. Ish dashnorëve. Zë mos janë. E njoni qeni pas ka ndru jetë, Po, me thonë Lola, Lola, po. edhe ajo pas ka qenë dashnia por, emri dashnisë por. Po, Për ata që se dine. qashtu pak me. Bac prezentona pak me Po. këtë vend edhe një herë, se Po. kanë me shiku për herë të por këtë intervistë. Këto i thonë laknat e kolës. Ai kola ka qenë, kol mali ka qenë i cili e ka formu fshatin Malej. Kështu që qëtu është amfiteatri, Amfiteatri është Po, i Agjës Besnik, edhe është fshatin Drelaj që tash jena pe kësaj pjesë jena në Drelaj, kurse nga këtu jena në Malej. që është interesant, Agja Besnik, se shpesh u Po. kapshin njerëz, jo Drelaj, jo Po. Malaj, saktësisht ku ndohet fshati Malaj edhe Drelaj. E tash qëtu dohet, qëtu është Malej, e qëtu është Drelaj. Po. Edhe ti e pas ke shpinë kështu si në mes. Si në mes, Ti banori fshatit Malaj. Malej, po. Hajde shohim edhe pak ambientin Po, këtu. ambientin tash kopshtin tjetër se unë i ku mjell gjatë vjeshtës. Këtu perimet. Ja, nuk e dëmton që edhe këpurdha kum lidh sot në mal. Të malit janë këtu, që edhe këtu, do me thonë, këtu kept, hudrat, që këtu, salatat aty janë, salata, kështu që Për ata që thojnë që më Rrushë këtu. Zbohen këtu. gjithçka bot edhe bile bot bostoni jamëll si mjalta. A ke bona herë? Po qëshjo, vjetë kom pas boston. Agja Besnik, një vend shumë i mirë, po për ata që të kanë pyet edhe herën e kalume, çysh jetohet vet, a jetohet vet, çaj kishe thonë ti aty? Po qëre, A jetohet vet? me jetu vet nuk Me është një mirë, fshat. nuk është mirë me jetu vet, por vendosmeria e njerit, atë dhe dashuria, atë dhe thoj një fjale, atë dhe edhe thmija vladjen nga shpirtit. Njeriu për qëtu 2 sene vdes. Me bo me ta ngus atë dhe ndikush, vjen dhe jep jetën. Me bo me ta ngus dikush thmin tanë, normal njeriu dhe jep jetën për ta. Kështu që fillim me kom pas pak vështirë, po tash jem boj njëjtë. Sa vjet Agja Besnik Që jeton në bje? 15 vjet. Që 15 vjet do Që me 15 thonë vjet. jek. Po, që 15 vjet. Për ata që i intereson është edhe që shë thashë edhe më herët se kanë ndjek edhe s'njojnë Po. kështu si personazh, a ke qenë i martuar? pra, Po, që kam si- qenë i martum, po kam qenë, po jas. Nuk ka funksionuar. Po është një farë virusi këtë botës, kur s'po të mërë nume kanë. Divorcja. Jeta aty. Edhe kjo është arsye. Po, gjithë. Po. Po qa me bo, jeta Që shto tash une ushqimet i ha gjithë bio, tash dola që atje në malë, se tu hec, i mlodha që tu këpurdha, shire. Këtu e në këpurdha këtu hahen, malit, këtu janë bjeshkës. Bio, gjithçka Bio, krejt, do. gjithë shka bio, krejt. Këtu e një farë, këto farë lule i kom gjetë në kërshat janë shkam, e i kom qitë që tu mi kullëm, që tu, parë njerëz di që shkëthojnë këtu. Shqip këtu në mëngjez, ka 2-3 që si fleta i ha. Shumë interesant të kjo, në mëngjez e ka një shije tjetër si limon. Kurse si të kalon dreka, e ndryshon shijen. Dhe ti do me thonë hongre lule. Po, Se më ka ndodhë edhe një intervist tjetër Po. edhe... Ja, po, nuk është, kjo është një lloj
qërtoj një laçi, një lloj për... Se është që kjo është... E çfarë lule është kjo Axha Besnik? Për ne s'po di shqip që s'po di që kjo është ajo. Kjo bëhet në shkam kërsh. Po, edhe ke pru. Po, kom që tash nga kjo, i kom qitë këtu, edhe o mush gjithë kjo këtu. A, do me thonë të pas kanë bi, qëre këtu? Po, kanë bi këtu. E qka e në benefitet e soj, se... Po, qka po thoj, si pas këtu kom ledzu, thot, ta të hollot gjakin e antikanceroz dhe qësi. Qështë thirët, a e din? Barë njerë, A ju nuk nuk e e di. din. Ta pëthojnë guha plakës, e guha vjerës, a. Për di, po s'ma mërmenja se vjerat e kanë guhën që shtu me thera. E kanë guhën e omëll. Axha Besnik, këtu e pasi një lloj si depo. Po jo, kjo i hekës e gjatë dimnit i kom hek, e tash heki këtu rrim gjatë verës këtu ullën, si pushimore, po.